Talat Xhaferi prej mesditës së dielës ka hyrë në histori si kryeministri i parë shqiptar i Maqedonisë së Veriut. Në një intervistë për emisionin Opinionet TV Klan ai ka bërë një rrëfim të hollësishëm të jetës së tij, që nga fëmijëria deri në momentin e marrjes së detyrës së kryeministrit. I lindur në një familje shqiptare të Maqedonisë së Veriut me origjinë nga mati i Shqipërisë, Xhaferi mori një arsim ushtarak në shkollat e ish-Jugosllavisë për t'u angazhuar më pas edhe në ushtrinë e saj. Pata vendosë që me lishu, dhe me tha radhët për atje, në hikje, dhe me tha jo me lëshim zyrtar, për me hikje prej radhëve, jam këthi në vendlindje. A me hikje, do me tha? Me hikje, me dezertim. Më pas a ju angazhua në ushtrinë Maqedonase, ku do të zhvillon të karierën e ti ushtarake, dherë në vitin 2001, kur a i do të dezerton të sërish dhe do t'i bashkoj e luftës u UÇK-së. Dhe u bët komandant i cilës brigatë? Fillimisht brigadën 111 në themelim, pozicionimi i njësisë ishte domethënë në zonën Mavrov-Rodostush. Pas luftës ai ju përkushtua politikës duke u bërë një nga themeluesit e BDI-së që shumë shpejt do të kthehej në një nga forcat kryesore të faktorit shqiptar në Maqedoninë e Veriut. Që punët tona ti ecim përmes subjektit politike jo të mbështetur diku tjetër. Dhe kështu themelohet domethënë në 1 qershor 2002-shit BDI-ja. Prej atëherë ai do të zgjidhej për disa mandate si deputet i kuvendit të RMV-s, ministër, ndërsa për dy mandate radhazi mbajti edhe postin e lartë të kryetarit të kuvendit. Ndonse me një mandat të kufizuar, Xhaferi zgjedhjen e tij si kryeministër e sheh edhe si një moment kthese dhe motivimi për shqiptarët e Maqedonisë së Veriut. Nuk është më tabu, nuk është e pamundur